Kosova, sovraniteti përballë integritetit, i autorit Arben Çeku u promovua ditën e sotme në Universitetin Evropian të Tiranës. Kjo vepër e botuar fillimisht në Shqip në qershor të vitit 2020, tashmë është përkthyer edhe në anglisht nga ambasadori Avni Spahiu. Ky libër është i fokusuar mbi çështjet rreth situatës politike, statusit të çështjes së Kosovës ndërkombëtarisht, çështjet të diplomacisë në Ballkan me fokus marrëdhëniet Kosov-Serbi. Vetë autori tregoi se si nisi ideja për botimin e këtij libri, ndërsa theksoi se brenda veprës ka edhe dokumente. Lidhja ime me Kosovën është shumë fisht, por ajo çfarë është profesionale lidhet me vitin 93, kur un kam filluar punë si diplomat në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe për koincidencë më bie dosje e Ballkanit. Kosova ishte diku në skuta të çështjeve të pazgjidhura të rajonit të Ballkanit me kureshjen e gazetarit në fakt për të parë se si është diplomacisë. Puna e vërtet diplomatike, fabrika e diplomacisë tani është në Kosovë. Ne kemi një çësje jo të drejtë me kohën. Autori shtoi se qëllimi i tij nuk ka qenë thjesht i drejtohet publikut shqiptar, por të jetë edhe një kontribut për institucionet akademike dhe ndërkombëtare. Përpjekja ime është që me këtë libër të përpiqemi që të balancojmë sa të mundemi propagandën dhe literaturën që bëhet nga ana e Serbisë. Tema që trajtoi vazhdon të mbetet aktuale. Libri u vlerësua edhe nga ish-ministri i jashtëm i Shqipërisë dhe shkrimtari Besnik Mustafaj. Unë jam një nga lexuesit e parë në dërshkrim të punimit të Arben Çejkut dhe si që thash atëherë, unë do pranoj ta lexoj si mik, por nuk jam i detyruar ta pëlqej. Dhe sinqerisht isha i impresionuar nga cilësia e punës që kishte bërë Arben Çejku. Përveç se në Kosovë dhe në rajon, libri është promovuar dhe në SBA, që ka qenë një nga diplomacitë që ka mbështetur çështjen e Kosovës.